Bas, how about gjithmonë të keni emrin ose prejemin ose pra të fjalë që bëhet konkretisht, po flasim konkretisht, atëherë, how about 8 o'clock? Nuk ka nevojë të fusësh asgjë përpara 8. Dhe kemi thënë dhe siç e tham tani që e kemi përmendur mos gabojmë përpara që how about është forma standarde për të thënë si thua që dhe vazhdon fjalia ose po sikur. Nuk arrit dot në orën 8. I can't make it at 8. Pra me make përsëri. Në çfarë arrin ti për punën? What time can you make it? Keni shumë kujdes me këtë përdorim në make, sepse në këtë kuptim nga nxënësit pothuajse nuk përdoret fare. Por është një ndër përdorimet më të shpeshta në anglisht. Perfect ose përsosur, it's perfect. Do vi njëri tjetër? Is anyone else coming? Pra si është në plan? A e ka në plan të vi njëri tjetër apo jo? Pra ndaj përdoret is coming, present continuous. Kush do vi tjetër? Who else is coming? Jo, who is coming else? Pasi që shikoni, else nuk është në fund të fjalisë, si që kemi në Shqip tjetër. Who, kush është që i personi, tjetër që do vi. Ku do shkosh tjetër? Where else will you go? Pra else të fjalit pyet se mbas WH, mbas where në rrasë konkret. Where else will you go? Where else are you going? Nuk është fikse një tajgjë. Where else will you go? Êshtë ku ke dëshirë ti të shkosh tjetër? Where else are you going? Ku e ke në plan për të shkuar tjetër? Në thënë është me zakonshëm varianti me present continuous për sëri. Else, e thamë, këtë vendoset mbas WH. Do vinë edhe dy miqtë e mi. Two of my friends are coming as well, ose are coming too. Pa, two of my friends, dy nga miqtë e mi fjalë për fjalë. Two of my friends are also coming, sepse also është përpara foljes së plotë, ndërsa as well ose two është në fund të fjalës, por përkthimi është njësoj, është kjo edhe që kemi këtu në Shqip. Çfarë ka në kinema sonte, ose çfarë jepet në kinema sonte? What's on at the cinema, ose at the movies tonight? Pa, thamë që on është jepet, et është para fjala që tregon ambientet e kinemas, pandaj janë bashk, nuk do hiqni asnjërin prej tyre. What's on at the movies ose at the cinema tonight? Jepet Titaniku, shumë i vjetër ky filmi, it's Titanic, në shqiptim Titanic, Titanic ose Titanic is on. Varianti tjetër. Ja ku shqiptimi Titanic, pa theksi bjetë e rokja e dytë, Titanic. Në regull, më falni, në regull do jetë ora 8, will 8 be okay? Will gjysmë ndimësja, be folje plot 8 në mes. Will shoqërohet nga infinitivi pa pjesën tu përpara, kemi përmendur këtë, për këtë arsye në fjalin më sipër, pas ti gjendet be dhe jo emi ose arë. Është përmendur disa herë, regull i tillë. Do jetë në regull në orën 8, tani, do të këtë pak të apim pakrasimi me fjalin mësipër. Fjalia mësipër ishte në regull do jetë ora 8, will 8 be okay, këtu në regull do jetë në orën 8, do shtohet vetëm një et për para. Pra, will it, më fani, një it, will it be okay at 8? Pra, ajo gjej që po flasim, a do jetë në regull në orën 8 dhe për të thënë në për para orës, at, dhe do shtot edhe iti në rast e konkret. Takojmë në kinema në orën 7:35. Let's meet at the cinema at 7:35. Pra, let's, apostrofë saja as, vendimin e marrëm për gjithë grupin, nuk po kërkoj mendim apo konfirmim nga ju. Kështu do bëhet. At the cinema dhe et është për ambientet e kinemas, ndërsa et për orën, et the 7:35. Në çfarë fillon? What time does it start? Ose what time is it on? On është jepet. Kur fillon? When does it start? Ose when is it on? Nuk është në çfarë, po kur. Dhe what time zvendësohet nga when. Në orën 8 fillon. Does it start at 8? Varianti parë, ose is it on at 8? Varianti dytë. Fillon për gjysmore, keni kujdes, për këtë përën që keni këtu, nuk mund të këtë for, sepse pa thonë, thelbi është fillon mbas gjysmore. Kështu që, it starts in half an hour, jo for half an hour. For half an hour do thotë që filmi do zgjasë gjysmore. Ky veprim do zgjasë gjysmore dhe pasaj do ikim. Nuk do rrim më shumë se gjysmore. Ndërsa in, mbas gjysmore, do filloj ose do kryet ky veprim. Kjo që tham tani, me for është gabim, sa kushton? How much is it? Në zyrtare, how much does it cost? Does gjysmëndimësia, cost e plota. Nëse kemi cost në fjali, nuk mund të kemi is.